Jam i martuar që 6 vite dhe nuk kam fëmijë. Gruas i kam thënë se do ta bij edhe një grua tjetër në shtëpi, ose nëse ajo nuk dëshiron është mund të ndahet prej meje. E jo m'ja pru në shtëpi grus, jo. Po ti ka bëtë ku dush. E në shtëpi, jo. Ti ke të drejtë me martu me dytën, por nuk ke drejtë m'ja pru kësaj shtëpi. Ja. Qatë shpi që je e ke përcaktu dhe ke definu për qëtë gru. O kry. Kjo nuk mund të nalë ty më martu, por mund të nalë tjetrën këtu mos m'ja pru. Për atë arsye që ku dush, nëse ke shpi në 2-3 kat, mundesh m'ja dha një kat asaj, një kat asaj. Për ndryshe, në një shtëpi, në një kat, me nejt dyjat bashkë nuk është në rregull, edhe nëse dojnë me nejt nuk ka në rregull me nejt. Nuk ka në rregull me nejt. Sepse gruaja ka të drejtë fetarisht me pas vendbanimin e sigurt vetëm veç me fëmijët e sajna. Edhe me ty, apo s'ka fëmijë veç me ty. Vetëm re, nuk don me pas, kërkon është e drejtë e saj. Kërkush s'ka drejta grus islami la ilaha illallah marum të thonë për s'dje për na besa kush aja. Kërkush këtë dynja s'i ka dhënë të drejta, kërkush këtë dynja s'i ka dhënë të drejta grus, se ky islam prap shkojnë thonë, jo s'kena drejta boll. La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Po, pra në shpi, mos ja ço, gjej një banesë dikun, nëse ke kushte, s'ke kushte, atëherë duro rri me qëto.